Mirdita, në vim të komunikimit të përditshëm në lidhje me situatën e infeksionit me virusin SARS-CoV-2 dhe të sëmundjes COVID-19 në Shqipëri, ju bëjmë me dije se. Gjatë këtyre 24 orëve janë testuar gjithsej 252 persona të dyshuar si bartës të këtij virusi ose si të sëmurë me sëmundjen COVID-19. Nga këta, 44 kanë qenë personel shëndetësor. Si rezultat i këtij testimi, kanë rezultuar pozitiv 19 persona. Nga të cilët, 11 raste janë evidentuar në Tiranë, 1 rast në Kruj, 1 rast në Korç, 1 në Elbasan dhe 5 në Kukës, për të cilëve njëri ka qenë personel shëndetësor. Deri në këto momente, në Shqipëri, që nga dyshimi për fillimin e epidemisë, janë testuar gjithsej 4558 persona të dyshuar për të sëmundje dhe në total kanë rezultuar pozitiv 494 raste. Si shkret nga grafiku, edhe pse sot janë 19 raste të reja, pavarësisht luhatjeve ditore, kurba vazhdon të mbetet e qëndrushme dhe situata është krejtësisht e kontrolluar. Mëngjesin e sotëm, në spitalin infektiv, ka ndruar jetë një pacient 90 vjeçar, i cili, përveç sëmundjes COVID-19, vuante edhe nga diabeti, nga astma bronkiale, nga hipertensioni arterial dhe prej 11 ditësh ndodhej i intubuar në shërbimin intensiv të këtij të spitalit infektiv. Pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të stafit mjekësor të këtyre spitaleve, 25 persona në total në Shqipëri kanë humbur jetën si rezultat i sëmundjes COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, 3 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar numrin e të shëruarve nga sëmundja COVID-19 në 251, duke kaluar në këtë mënyrë numrin të shëruarve, numrin e të infektuarve aktiv. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 39 të shtruar, 5 për të cilve janë në shërbimin intensiv. Në spitalin COVID-2, në atë të Shkëpje Ndroqit, 9 pacient janë të shtruar, 7 janë në terapi intensive, ndërsa 4 janë të intubuar në gjendje të rëndë. Në dy spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbim 48 pacient. Pavarësisht rritjes me 19 raste të reja në 24 orët e fundit, vazhdojmë të kemi një numër të qëndrushëm të rasteve që ka nevojë për kujdes spitalor. Harta të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë tashmë, zgjerohet në Kukës, në Kruj, në Elbasan dhe në Korç. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si më poshtë vijon. Tirana vazhdon natyrisht të ketë numrin më të madh të rasteve me 238. Durrësi vazhdon me 42 raste. Lushnja vazhdon me 6 raste. Në Elbasan është shtuar një rast duke çuar numrin në 16. Në Fier 32 raste, në Kavaj 8 raste, në Rogozhin 4 raste, në Korç shtohet edhe një rast dhe numri shkon 18 raste, në Vlorë 5 raste, në Shkodër 71 raste vazhdojnë, në Lezh 14 raste, në Berat 2 raste, në Has vazhdojnë 13 raste, në Kruj shtohet edhe një rast duke çuar numri të infektuarve në 7, në Tropoj 4 raste, në Puk 5 raste, në Mirdit 3 raste, dhe në Kukës kemi 6 raste duke e shtuar numrin për sot me 5 raste nga një që ishte një ditë më parë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju kërkon me ngulm qytetarve të vazhdojnë të respektojnë masat e distancimit social. Në këto momente, kur ka filluar edhe lehtësimi i paktit i masave, kërkohet një përgjegjshmëri shumë e madhe nga ana e të gjithë qytetarve për ta respektuar distancën e nevojshme mes njëri tjetrit, për të vazhduar të respektojnë masat e higjienës personale dhe njëkohësisht të gjitha ato rregulla të cilat janë thënë vazhdimisht nga autoritetet shëndetësore. Është shumë e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet të respektojnë maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke ndaluar vizitat
por çfarë do lloj arsye, sepse vetëm në këtë mënyrë mundet të arrijmë edhe brenda rrethëve të ngushtë familjare që të parandalojmë infeksionin me virusin SARS-CoV-2 dhe sëmundjen COVID-19. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19 apo problemet të tjera shëndetësore, ju lutem vazhdoni të telefononi në numrin 127. Ndërsa nëse ju duhet të keni informacion në lidhje me sëmundjen COVID-19 apo me virusin SARS-CoV-2 si shkaktar të kësaj sëmundje, si dhe nëse keni nevojë për të kontaktuar mjekun e familjes apo për të marrë informacion për barra të rimbursueshme, vazhdojnë të telefononi në numrin 0800 20 20. Faleminderit.